Këtë dimër nuk do të ketë vetëm COVID-19, por edhe grip të stinës. Referuar të dhënave dhe situatës nga vendet e tjera, ekspertët e shëndetësisë paralajmërojnë qarkullimin e gripit dhe koronavirusit njëkohësisht. Silva Bino nuk përjashton praninë e gripit edhe në vendin tonë, edhe pse deri tani nuk ka raste të izoluara me këtë virus. Vjet nuk kemi pasur grip, por duhet kemi parasysh që vjet kishim një mbyllje më të madhe. Jo vetëm ne, po në gjithë vendet e botës. Eksperienca që na vjen nga hemisfera jugore, pavarësisht mbylljes që ato kanë pasur, apo të dhënat që na vijnë nga disa vende të tjera të Bashkimit Evropian, flasin edhe për qarkullim të gripit. Një qarkullim, bashkëqarkullim i gripit me Covidin, është një ngjarje e cila është mjaft e rëndësishme dhe për këtë arsye kërkohet vaksinimi dhe ndaj gripit dhe ndaj Covidit. Qarkullimi i gripit në pandemi do ta rëndojë situatën në dimër, duke shtuar edhe ngarkesën në spitale. Shefja për sëmundjet infektive në Institutin e Shëndetit Publik rekomandon kryerjen edhe të vaksinës së gripit, e cila do të nisë të aplikohet nga java e ardhshme. Bino sqaron se ajo mund të kryhet në të njëjtën kohë me vaksinën anti-Covid. Aktualisht nuk kemi izolim të rasteve me grip, po kjo nuk do të thotë që gripi nuk qarkullon. Dhe kjo është arsyeja që ne rekomandojmë vaksinimin ndaj gripit. Kemi të dhëna të mjaftueshme gjatë gjithë kësaj kohe që vaksinimi ndaj gripit dhe vaksinimi ndaj Covidit mund të kryhet në të njëjtën ditë. Pra një person mund të shkojë të kryejë vaksinën ndaj Covidit, kryen dhe vaksinën ndaj gripit në qendër shëndetësore apo pikën përkatëse. Mbi 200.000 doza vaksinë të gripit pritet të vijnë në Shqipëri dhe prioritet do të jenë kategoritë e riskut. Vaksina e gripit këtë vit është 4 valente dhe mbulon gripin e tipit A dhe B.